Monika Kryemadhi dhe Ilir Meta tronditen pak ditë para zgjedhjeve. Zyrtarja e LSI-s jep njoftimin e papritur, ja goditje e fortë që kanë marrë. Ditën e djeshme është bërë me dije se 112 gra nga strukturat e LSI-s së Beratit janë larguar nga LSI për t'u bashkuar Partisë Socialiste. Ka qenë kryetaria e gruas së rajonit numër 2 të LSI Berat, Entela Vreko, ajo që ka folur në emër të grave të larguara nga LSI. Vreko ka deklaruar se ishte një vendim i vështirë, por i pashmangshëm për të dhe të gjitha gratë e tjera që kanë kontribuar në LSI që nga krijimi i saj. Jam e keqardhur që LSI është kthyer në një parti klanore dhe farefisnore. Pa kënaqësi tona kanë filluar që në vitin 2015, me eksperiencën që leadershipi LSI-s ka bërë kryesisht me Bashkinë e Beratit. Modeli që LSI solli në Bashkinë e Beratit ishte një model qeverisje i dështuar që në nisje, si pasoj vendosjes së një kryetari kushëri, hajdut, imoral, tinzar dhe shpirtzi. Ky ishte modeli korrupsionit, nepotizmit, rushfetit dhe pabesis që vuajton jo vetëm antarët e LSI-s, por gjithë qytetarët e Beratit. Tendera korruptiv dhe pa cilësi, punësime nepotike dhe me pagesë, si dhe imoralitet pa fund. Sot LSI këtë model na e risjell si qelibar kandidat për deputet. Si mund të jemi ne pjesë e kësaj partie dhe të votojmë këto modele që na imponohen nga lart? Si mund t'ja bëjmë ne këtë qytetarëve të Beratit dhe fëmijëve tan? Ne nuk ja lejojmë më vetes të përdoremi dhe ripërdoremi për interesat e ngushta familjare të askujt. Na ngelet vetëm një gjë për të bërë, të ikim për të mos turpruar veten tonë, ka thënë Entela Vreko.